Edhe pak dit kam betur që tre fëmijët e Sara Hutit të fillojnë procesin mësimor. Ndonë se zgjidhja për blerjen e librave, u la atyre në përgjësi, problem po del të jetë aplikimi online. Hoti që është nën vetë ushqyese, thosë se gjatë së premtës nuk ka mundur të aplikoj, për shkak të vështirësive, me që nuk e një mirë sistemin online. Për që shme apliku më të ajeme, unë s'kom buk me ongër për fmi, s'kom libra, fletore me apliku, ku me apliku, unë s'kom telefon, s'kom as, di që shme apliku as. Për pos halli se nuk di ta përdor aplikacionin, ajo thot se shumë e ndar nga Ministria Arsimit, nuk do t'i mbuloj shpenzimet për tre fëmijët e saj. Qka është ajo ide, a kujna jerda ajo ide, ka 30 euro, po në 100 euro marrë krejtë që jarë, po në 100 euro veç fletore unë vynë me ble, ka mdollin mua ato mi ble libra, a qësh me ka një libra me qënë shkolla? Nëse është me ka një liber, ja bëj diqysh, a për që njoni i ka një 20 libra, tjetëri 20, tjetëri, ta janë trener që nuk i doj. Ndryshe Ministri Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit ka njëftuar se të premten e ka hapur platformën për aplikimin online, për subvencionimin e tekseve shkollore dhe materialeve mësimore që do të bëhet për e-Kosova. Në njoftim është bërë ditur se mjetët do të dali në gjirologari nga fillimi i javës së ardhshme. Nga këshilli i prenderve kanë thënë se procesi aplikimit përmes platformës e Kosova do të ketë problem, për shkak që prenderit mund të mos kenë qasje në internet. Unë mendoj që ka pas probleme të shumta se ka shumë njerëz që nuk kanë qasje në internet, po besoj fëmijët e tyre kanë qasje në internet. Edhe dinë me përdorë internetin, normal me apliku. Apo ju ndihmon dikush i afërt, apo ju ndihmon përmes shkollës mësuesja apo drejtoresha dikush. Kritika ndaj sistemit për shpërndarjen e librave ka adresuar ish zëvendës Ministri Arsimit, Nehat Mustafa. Ai thot se gjasat janë të mëdha që mësimit të mos filloj me ku, pasi që si pasi, mashti përgaditjet ka filluar me vones. Sërse nuk mund të ndodhin, dhe nuk është e pranoshme që të ndodhin, ndryshime ka që radikale në një proces, brenda një periudhe shumë të shkurtër. Imaginani vetëm 10 ditë pa fillu procesin si morë, shkollat, prindërit, nxënësit, mësimdhënësit, drejtoritë komunale të arsimit, këshilli i prindërve, njoftohet se këtë vit, për dallim prej viteve të tjera, nxënësit do të duhen që t'i blejnë testet shkollore me mjetet të cilat do t'ja transferojë Ministria e Arsimit. Pra në kohën kur librat veç orëzdoshës do të jenë nëpër shkolla. Ndryshe për nxënësit nga klasa e parë deri të pestën do të ndahen 80 euro, ndërkaq për nxënësit nga klasa e 6 e deri në të 9 do të ndahen 30 euro. Kjo formë shpërndarjes së tekseve ka ardhur pasi në fillim të kësaj jave ka dështuar marrëveshja e mashtit me shtëpitë botuese për furnizimin e shkollave me libra, për faktin se sipas ministrës Arbërie Nagafsi ato kanë ofertuar çmime shumë të larta, që nga viti 2008 librat janë shpërndar falas për nxënësit e shkollave fillore. Vendimi i Ministrisë